ndaj Serbisë në negociatat me të. Kosova i ka të gjitha arsyet dhe mundësit që të jetë një partner më i besueshëm se sa Serbia në raport me partnerët tan strategjik, siç është edhe Bashkuarët e Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Të gjithë ne duhet të kuptojmë se me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, gjithçka është e mundur për Kosovën. Pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, gjithçka është më e vështirë dhe e rrezikshme për Kosovën. Pasi për mendimin tonë si Shqipëri, është Serbia që ka kryer gjenocid, është Serbia që ka kryer krime kundër njerëzimit, që ka kryer krime lufte, që ka fshehur kriminal në kërkim për dekada të tëra dhe që nuk ka bashkëpunuar me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag dhe sot përpiqet të glorifikojë kriminalët e vet që i ka mbrojtur dhe i ka fshehur. Pra, duke përfunduar, ne mendojmë se koha punon për Kosovën, sepse Kosova është dhënë e duhur dhe të drejtë historisë dhe ne nuk do të rreshim së punuari dhe së luftuari për të.